Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Me rast me ditës së punëtorëve janë mbajtur dy protesta në Prishtinë. Me pankartat vlerësim i punës dhe i mundit të filloj sa më parë aplikimi i sigurimit shëndetësor, themeloni gjykatën e punës, kanë protestuar punëtorët e sektorit privat me shpresën që në këtë ditë të kenë vëmendjen e qeverisë dhe kompanive private që ndikojnë direkt në kushtet e punëtorëve. Fejm bislimi punëtor teknik në shkollën Hoxh Kadri Prishtina të kryeqytetit gjithë 1 maj proteston në shenjë paknaqësie për kushtet e punës. Njësoj ishte edhe sot, ku bashkë me kolegët e ti kërkojnë nga qeveria trajtim të dinjitetshëm. Jemi të lodhen, jemi të mërzitën, gjithë e mafshti po vjen punët, qmimet kanë shku shumë nalt, rroga nuk është ka rritet farë. Diskriminimi në punë dhe kushtet e vështira bën që Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës të dielën të dalin në protestë paqësore pikërisht në ditën ndërkombëtare të punës. Sindikata luftoi në qeveri dhe në kryeministri, por realisht dhe fatkeqësisht ajo qeveri e cila na premtoi që do sjell mrekulli deri më tani, fatkeqësisht e themi që realizimet e premtimeve dhe obligimeve pothuajse nuk bëri asgjë. Ne mendojmë se dakmia që vetëm pronarët duhet të kenë jetë e luksit dhe punëtorët të mos kenë të drejtën me elementare të jetës na citin e rangun më të ulët të botërorë. Përmes protestës, ata kërkuan sigurime shëndetësore, themelimin e gjykatës së punës, fondin social si dhe marrëveshjen kolektive. Në ditën e punës, protest në Prishtinë bajtën edhe grupi i blokut antikapitalisti i kolektivit për mendim dhe veprim, feministët, aktivistët e bashkuar për drejtësi, për të vetëdijsuar të tjerët për gjendjen e klasës punëtore dhe sistemin e dhënshëm. Mundohen se cilin impuls për rezistencë organizime e mbyt me orë të pafund me pune, lëmosha të maskuara si rroga, diskriminim, përbuzje e premtime rame. Në ditën ndërkombëtare të punës, çdo vit organizohen protesta të ndryshme në Kosovë dhe botë për të kërkuar të drejta dinjitoze për punëtorët. Mufti i Kosovës Naim Tërnava në mesazhin me rastin e festës së Fitër Bajramit ka thënë se lutën dhe angazhohen që në botë të mbretëroj paqja, mirëkuptimi, harmonia e solidariteti. Tërnava i u drejtua të gjithë besimtarëve musliman me rastin e përfundimit të muajit të Ramazanit, gjatë të cilëve besimtarët përmes agjerimit plotësuan një kusht të besimit me përkushtim, lutje, solidaritet e bamirësi, mbështetje për të tjerët dhe ndjeshmëri të veçantë pa dallim. Të dashur besimtar, të nderuar shtetar të Kosovës, vëllezër e motra. Kam nderin që sot në këtë natë të madhe, në natën e Fitër Bajramit, të drejtohem të gjithë besimtarëve musliman me rastin e përfundimit të muajit të bekuar të Ramazanit, gjatë të cilit besimtarët përmes agjërimit plotësuan një kusht të besimit, me përkushtim lutja i ibadete, solidaritet e bamirësi, mbështetje për të tjerët dhe ndjeshmëri të veçantë për të gjithë pa dallim. Duke lutur Zotin që ta ketë pranuar agjërimin, lutjet, ibadetet dhe veprat tona të mira. Kudo që jeni, ju përgëzoj e ju uroj të gjithëve festën e Fitër Bajramit. Me hajër e me të mira në qoftë festa e Fitër Bajramit. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi me rastin e 1 majit ka uruar të gjithë punëtorët. Në postimin e tij në rrjetin social Facebook, lideri i PDK-s rikujton se ky 1 maj i ka gjetur punëtorët e sektorit privat dhe ata të sektorit publik në një krizë me shumë sfida dhe ende pa ndonjë përgjigje nga qeveria e Kosovës. Tutje Krasniqi ka deklaruar se miratimi i ligjeve bazike për punëtorët dhe të drejtat e tyre është minimumi që qeveria Kosovës duhet të bëjë, ndërsa sipas tij, rritja e pagave konform krizës së madhe është detyrim institucional. Institucionet e Kosovës se kanë marrë seriozisht antarësimin në NATO, sidomos pas luftës në Ukrainë e qëndrimit neutral të Serbisë karshi sulmit rusë mbi këtë shtetë. Ndonë se po shqiet si veprimi duhur, ekspertët e sigurisë e vlerësojnë si proces kompleks dhe jo lehtë të realizueshëm. Ose ndinë se vazhdueshme dhe fatkeqësisht dështimi jonë apo tërheqja në momentin e fundit për aplikim në organizatat ndërkombëtare të sigurisë, mendoj që ka pas pasoja, vazhdon të ketë pasoja për Kosovën në
çështjen e bashkëpunimit ndërkombëtar, po ndërkufitar, edhe mendoj që edhe me Shqipërinë une thrasë që kjo mos jetë vetëm aspekti formal apo deklarativ të bashkëpunimit të Mirëfillit, se ende ajo nuk ekziston asë në fushën e sigurisë, mos jetë në aspekte tjera. Për këtë arsye mendoj se kjo duhet të jetësohet, si dhe mos në kur kemë tash trend të rritur në aspektin e rrezikimit. Antarësimi në NATO është një proces kompleks, dhe në të vërtet, kush një mirë të probleme, dinë se nuk mund të letë realizohet. Aktualizimi dhe ideja për përshpejtim procedurave është e mirë, është për neve shumë dobishme dhe natyrisht interesi ynë kombëtar është që sa më shpejt të ka mundësi të antarësohet Kosova në NATO. Mirë, për sa në gjasat reale për një antarësim të përshpejtuar, unë mendoj që gjasat janë të vogla. Gjatë muajit maj, një delegacion i Komisionit të Venecias do të qëndrojë në Kosovë, ku do të takohet me përfaqësues të Ministrisë së Drejtësisë për çështjen e vettingut. Nga kjo ministri dhe shoqëria civile insistojnë që ky proces duhet të bëhet vetëm me ndryshime kushtetuese, pasi sipas tyre një veting pa këtë do të ishte i kot. Politika serbe po përdor metoda të ndryshme të inskenimeve dhe të rasteve të cilat mendon të nxis apo të provokoj situatën. Asesi nuk ka mundësi Serbia në këto kushtet të destabilizoj Kosovë. E ka të kota ato veprime që i bon, ato vetëm që ka po shpërfaqin atë egon me të cilën Serbia është ende duke andruar, që ato kanë përënduar, por ne duhet jem sysjel pavarësisht, ne duhet jem kryu detyres, ne bëjmë punë tonë. Konstatimin e shoqërisë civile se sistemi gjyqësor vazhdon të ndikohet nga politika, sidomos kur pjesë e proceseve gjyqësore janë vetë politikanët, por edhe persona që kanë lidhje me ta, e ka hedhur poshtë kryetari i Gjykatës Supreme Enver Peci. Përderisa Ehad Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se sistemi gjyqësor i Kosovës nuk është i pavarur, po e thonë edhe raportet ndërkombëtare. Kemi në pritje të këtij takimi dhe pas taj varësisht edhe nga rekomandimet e Komisionit Venecias, ne do të procedojmë tutje. Ju e dini se Ministria Drejtësisë dhe Qeveria Republikës Kosovës ka qëndrimin e qartë sa i përket të zhvillimit të procesit të vetingut dhe opcioni 5 është votuar në qeveri, i cili na obligon tutje të vazhdojmë me këtë proces. Numri i anesteziologëve që po largohen nga QKK është bërë shqetësues. Ndryshe nga specialistët e tjerë, ata po vazhdojnë angazhimin në spitale private në vend. SSKUK dhe Ministria e Shëndetësisë kanë ngritur një komision për të vlerësuar se si mund të bëhet zgjidhje, por kjo nuk duket të bëhet shpejt. Këti viti, apo mujve tani, në mujnë ashëm, apo dy mujtë ashëm, do të hapër edhe 2-3 spitale të mëdha private, të cilat, se cila prej tyne spaku ka 4-5 anesteziologi merë, ja ku i kjetë 23-10 e kimi nusë 54-50% anesteziologi binë dhe cila zgjedhja. Jemi në diskutim Ministrinë e Shëndetësisë që të shikoj mundësit dhe hapsirat ligjore që për këto kuadrë deficitare të ketë temi kështu rekrutime ose hapje të konkurseve për specializime. Mirë po kjo dënë ku. Të nëruar shikues, se vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me raportin 24 orësh të pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në 24 orë të fundit janë dhënë 64 doza të vaksinës kundër COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Nga 806 testime, 10 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Sot janë shëruar 19 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i shëruarve ka shkuar në 224514. E në total, numri i rasteve aktive është 431. Ndërkohë të dhënat e detajuara për secilin qytet mund t'i shihni në faqe në zyrtarë të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Dy shtetas të huaj të cilët ndodheshin në kërkim policor janë arrestuar në ndyshimin se ishin të përfshirë si ekspert të kultivimit dhe mirëmbajtjes së substancave narkotike në një laborator droge, i cili ishte zbuluar dhe shkatruar nga policia Kosovës në muajin dhjetor të vitit të kaluar në një fshat të Prishtinës.
Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi i policisë së Kosovës, Daut Hoxha, i cili ka thënë se në kuadrë të angazhimeve policore në luftën kundër prandalimit dhe luftimit të abuzimit, kultivimit apo trafikimit me droga, dje antidroga e policisë së Kosovës në bashkëpunim me policinë kufitare të Kosovës, kanë identifikuar dhe arrestuar dy persona të dyshuar me shkuj shtetas të huaj. Gjykata e Pejës e ka aprovuar si të bazuar kërkesën e prokurorisë së Pejës për caktimin e masës së paraburgimit ndaj 5 të dyshuarve për vrasjen që kishte ndodhur në mbrëmjen e 28 prillit në Klin. Një gjë të tillë e ka konfirmuar njëri nga mbrojtësit e të dyshuarve, avokati Gëzim Kolçaku. Sipas tij, ndaj 5 të dyshuarve gjykata ka caktuar masën e paraburgimit në afat prej 30 ditësh. Me datë 28 prill, Prokuroria Themelore në Pej kishte konfirmuar se një person ka vdekur, dy të tjerë janë plagosur, derisa janë ndaluar 5 persona të dyshuar për gjuajtje me armë në Voljak të komunës së Klinës. Rusia ka goditur me raketa pistën kryesore të aeroportit në Odesa, ndërsa luftimet vazhdojnë në lindje. Pista në aeroportin kryesor në Odesa të Ukrainës është shkatruar nga një sul me raketa ruse, njoftojnë zyrtarët, ndërsa forcat ukrainase në lindje të vendit luftuan fshat me fshat për të penguar përparimin e forcave ruse. Sjogodnje okupanti znovu bili raketeme po... Në një videofjallim natën vonë të shtunën, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se pista e sapo ndërtuar në aeroportin strategjik të ditit të zi ishte dëmtuar, por u zotrua ta rindërtoj atë. Natyresht, ne do ta rindërtojmë pistën, por Odesa nuk do të harroj kur sjelljen e Rusisë ndaj saj. Zyrtarët rajonal thanë se raketa u lëshua nga gadishulli i Krimesi aneksuar nga Rusia dhe thanë se aeroporti nuk mund të përdoret më. Genadi Trukanov, kryetari bashkisë së qytetit Odesa, ka thënë se ishin dashur 10 vjet për të projektuar dhe ndërtuar pistën e re, e cila u hap zyrtarisht korrikun e kaluar. Deri më tani trupat ruse dhe separatistët duket se kanë arritur vetëm fitore të vogla në muajin kur Moska tha se do të përqendronte forcat ushtarake në lindje. Numerikisht fuqia njerëzore ushtarake e Rusisë te i ka lënë atë të Ukrainës. Në ditët e para të fillimit të luftës, inteligjenca perëndimore vlerësoi se Rusia kishte pozicionuar afër kufirit deri në 190.000 ushtar, kurse ushtria e përhershme e Ukrainës arrin në rreth 200.000 ushtar të shpërndarë në të gjithë vendin. Një delegacion i lartë i Kongresit Amerikan është takuar me prezidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky në Kiev në një vizitë pa paralajmëruar. Kryetarja demokrate e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi bëri një udhtim të paparalajmëruar në kryeqytetin Ukrainas të shtunën, duke u bërë nga zyrtarët më të larta të Shteteve të Bashkuara që takohen me presidentin Volodymyr Zelensky që nga shpërthimi i luftës në më shumë se 2 muaj më parë. Zelensky ka publikuar një video të takimit të tij me Pelosi në Kiev të dielën dhe ka falendëruar Shtetet e Bashkuara për mbështetjen e fortë kundër agresionit rus. Ky është një sinjal i mbështetjes së fortë për Ukrainën, ky është një sinjal i fuqishëm mbështetjeje nga populli i Shteteve të Bashkuara, Kongresi dhe mbështetja nga dy dhoma dy partijake. Unë si president, ekipi im dhe populli i Ukrainës e vlerësojmë këtë sinjal. Kjo sugjeron se Shtetet e Bashkuara janë me të vërtetë një lider në mbështetjen e fortë të Ukrainës gjatë luftës kundër agresionit rus dhe për këtë dua të falenderohem që ndihmove Ukrainën të mbrojë sovranitetin dhe integritetin e saj territorial. Pelosit ju bashkuan edhe udhëheqës komitetesh, antarë të Kongresit, duke përfshirë Jim McGovern, Gregory Mix, Adam Schiff, Barbara Lee, Bill Keating dhe Jason Crow. Ne besojmë se po ju vizitojmë për t'ju falënderuar për luftën tuaj për liri, se jemi në kufirin e lirisë dhe pastaj lufta juaj është një luftë për të gjithë. Pra, angazhimi ju është që të jemi pranë jush derisa të përfundoj lufta. Delegacioni më pas do të udhëtojë në Poloni, ku politikanët amerikan do të takohen me presidentin polak dhe zyrtarë të tjerë të lartë. E prezidenti Joe Biden ka falendëruar gazetarët për raportimin nga lufta e Ukrainës në darkën e korrespondentëve të shtëpisë së bardhë.
We proudly continue our tradition of raising a glass in a toast to the First Amendment and to the President. Presidenti amerikan Joe Biden vlersoi gazetarët që kanë raportuar për pushtimin rus të Ukrainës, ndërsa ai rifiloi traditën e Washingtonit për të folur në darkën e shoqatës së korrespondentëve të shtëpisë së bardhë të shtunë në mbrëmje, pasi u anulua për 2 vjet për shkak të pandemisë COVID-19 dhe u bojkotua nga Donald Trump gjatë presidencës së tij. Ngjarja u kthye me entuziazëm me komente nga komediani Trevor Noah. Biden hapi fjalimin e tij, duke bërë shaka rreth vlerësimeve të ulta të pëlqimit, moshës së tij dhe mospëlqimit të medias nga Trump. Jam shumë i emocionuar që jam këtu sonte me grupin e vetëm të amerikanëve me një vlerësim më të ulët të miratimit se unë. Por vërejtjet e tij morën një kthesë më serioze kur falenderoi gazetarët për guximin e tyre në mbulimin e Ukrainës dhe më gjerë përpara se të bënin një lutje për unitet kombëtar. Një helm po kalon nëpër demokracinë tonë me dezinformimin masivisht në rritje. Ju, shtypi i lirë, keni më shumë rëndësi se në shekullin e kaluar dhe unë me të vërtetë mendoj këtë. Darka shënoi paraqitjen e parë të Bidenit në një ngjarje të madhe të Washingtonit që nga marrja e detyrës. Si presidenti i parë që u drejtua të pranishmëve në darkë në 6 vjet, ai theksoi mbështetjen e tij për demokracinë dhe mediat e lira. Gazetar drejtues të medias, zyrtar të administratës dhe të famshëm morën pjesë në darkë. Aty u përkujtuan edhe gazetarët që humbën jetën muajt e fundit duke mbuluar krizën në Ukrainë. Të nëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim në edicion orës 17.